Nga rreth 12.000 pacient në vit që ka nevoj për kujdes paliativ në vendin ton, vetëm 1.750 prej tyre kanë pasur aksesin e këti shërbimi dhe kanë marrë medikamentet e nevojshme për lehtësimin e vuajtjeve të tyre. Kjo është bërë ditur nga drejtoria shërbimeve pranë qëndrës së kujdesit paliativ Mary Potter në Korç, Gerla Koleci. Si pas të vetëmit studim që është bërë nga shoqata kombëtare e kujdesit paliativ në vitin 2010, numri pacientve në nevoj për kujdes paliativ ka qenë rreth 12.000 pacient në vit, pacient këta me smundje malinje dhe pacient me smundje të tjera të pakurueshme. Si pas të dhenave të mbledhura nga tre organizatat dhe shërbimi onkologjik në Banes, Sobi në Tiran, për vitin 2019, vetëm 1.750 pacient kanë pasur aksesin e këti shërbimi dhe të medikamenteve të nevojshme për lehtësimin e vuajtjeve të tyre. Pra vetëm 1/6 e pacientve kanë pasur mundësin të marrin shërbim dhe kjo shifër i referohet vetëm pacientve me smundje malinje. Pjesa tjetër në nevoj për kujdesin paliativ nuk e ka pasur aksesin e marrjes e këti shërbimi. Por në Shqipëri ka një ligj për kujdesin paliativ në fuqi prej vitit 2014, i cili siguron shërbimin për të gjithë njerëzit në nevoj për të, e me gjithatë deri më sot ka pasur mjaft probleme në zbatimin e tij, duke bërë që shoqata kujdesi shëndetësor familjar të ndërmarrë një nismë për të arritur pikërisht zbatimin e ligjit dhe ofrimin e kujdesit paliativ për të gjithë personat që kanë nevojë për të. Shoqata kujdesi shëndetësor familjar me mbështetjen e Westminster Foundation for Democracy kanë marrë një nismë e cila synon të arrijë zbatimin e ligjit 138 për kujdesin paliativ në Republikën e Shqipërisë, i miratuar nga Parlamenti Shqiptar në vitin 2014, i cili siguron këtë shërbim për të gjithë njerëzit që kanë nevojë për të. Kjo nismë konsistoi në një takim të ngushtë me aktorët kryesorë të kujdesit paliativ në vend, përfaqësues të Fondit të Sigurimit të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor dhe përfaqësues të Institucionit Avokatit të Popullit. Një aktivitet tjetër i rëndësishme ishte dhe workshopi i cili kësaj herë mblodhi bashkë jo vetëm aktorët e kujdesit paliativ në vend, por dhe profesionistët e shëndetit, mjek dhe infermier, të cilët e ofrojnë këtë shërbim në njësitë e kujdesit paliativ në spitalet rajonale të vendit. Në këtë takim morën pjesë gjithashtu dhe përfaqësues nga shoqatat e pacientëve me smundje të pashërueshme dhe përfaqësues nga institucionet e pavarura. Në fund të këtij workshopi u ngrit një grup monitorues i cili do të monitorojë në vazhdimsi situatën e ofrimit të kujdesit paliativ deri në arritjen e qëllimit final të kësaj nisme, që është zbatimi i ligjit nr. 138/2014 për kujdesin paliativ në Republikën e Shqipërisë. Kujdesi paliativ është një drejt njerëzore, por edhe një detyrim i qeverive për të siguruar këtë shërbim për të gjithë shtetasit e tyre në nevojë. Qendra Mary Potter në Korçë është njëra prej tri organizatave në vendin tonë që ofron kujdesin paliativ me standarde të larta, por vetëm për pacientët me sëmundje malinje.